O me qëllimin e gjatë, Laj, këto nuk nikën kjo, nuk e kuptoj çfarë është kjo, kam blymë në nxjerrës unë. E të kanë nxjerrë ta më. Që po, se s'ka shanse me në një nga këto të kesit, shiko. O zemra, laj. Ose boj. Boj, që boj, ku gjitha boj? Boj, që e lujtë më shpinë. Ato. Jo, me jetu lajo, shiko, kjo është pull. Si kalove dje me Andrej? E provove me shumë edhe? Shumë mirë me Andrej, si 5 minuta na është duk gjithë procesi. Kemi bisedu shumë gjëra, ferma, jetë të gjërat. S'ma mori mendja që me Andrej do kaloj ashtu. Kush? Kush, se se një. Edhe. Në fund të plevica u zumë. Se u zut me një? Jo, me këtë, me Andrejan, u zumë. Lafi, këshu, ata ngacmimet, si gjithmonë. Pa aty, se disa orë mund kemi qëndru si 5 minuta gjithë procesi. O, Juli! Si e më ndërë qasë me limin? Si me do, se e me doj qasë me limin? Qërë aspekti pyetja? Si e ndjenë pjesën e limit? Si e ndjenë jashtë? E ke fjallën e shohë edhe për jashtë, kur dalim jashtë? Po, pa tjetër që po. Unë jam për progres të kjo punë. Edhe bisedimet si kemi pas njërë me tjetërin. Edhe gana ime është pak edhe hapë më ndryshe se kjo është lidhja ime parë publike. Lidhjet e mia që i kam pas, si kam pas asë një publike, i kam pas komplet jashtë botës televizionit edhe medjave. Po pse nuk u lidhët ti të aje mësone? Jo. I kishim ata dramat tona, ama jo në lidhje, do me thënë hiqe mos e këput për t'u njoftë. Po nuk përfundum lidhje. S'ka bona i... S'kam pas asnjëherë, edhe Limi është i pari që kam puth publikisht, kam përqafu publikisht, edhe ky afrimiteti publik, as kush tjetër. Edhe përderisa e kam bërë edhe publikisht, kjo dhe thotë është si dëshmi nga ana ime për njerëzit që... Jo, s'ka shanse t'jetë dielli kaq i fortë, o vlla. Frikshme. Progres pa tjetër që thotë. Po të shkojnë gjërat mirë, do me thënë, derisa dalim nga këtu tjeri pra bashkë me njëri tjetrin vetëm për progres. Do me thënë e shoh për... Ti nuk do ta kishe problem? Po nëse ndodhe kundër ta. Si nëse ndodhe kundër ta, rrasë ndane të? Alban, si do e lush lojën, se ti për shembull ke disa debate këtu që s'pëlqejnë edhe thu dal jashtë. Po, bona i gjo me limin, si do e marrësh këtë pjesë? Se ti e lidh shpirtnisht me limin, na e shoh? Edhe ndërkohë që jam me limin, prap du me dal nga këtu. Se e di shumë mirë që kur dal nga këtu, vazhdojnë jeta për jashtë. Ka që bërë kështu banë tonë. Edhe pse jam mirë tani me limin, prap e mendoj me ikë me dal nga këtu. Shkaku jasaj mungesës që unë ndi, të adrenalinës këtu. Se di që kur dalë për jashtë, a jeta vazhdojnë. Dojë që kamë në Lartë. Baterin. Nxerë edhe shtinë. Me limin e shoh vetëm progres. Pra edhe unë po të dalë për këtu nuk e kam hallin e marrëdhënies që kam kriju. Ha? Grimë lartë. Nuk e kam hallin që akoma sa kemi nisë me një marrëdhënie lidhje, se e di që do e pres për jashtë. Një pyetje, nuk të përbën problem për shkakun që ai ka fëmijë edhe kështu, ose për të vazhduar jashtë. Ta them drejtën, nuk e kam pa fare si problem, si pengesë faktin që ka fëmijë. Se fund ditës fëmijë Jo, është. është me person, është me njeri. Nuk ka njerëz që se durojnë dot, ka njerëz që se kanë problem fare. Unë për vetën, se njerëzit ja bëjnë, ku e di, kam dëgju disa femra që ja bëjnë, unë jam pa fëmijë nga Darja dhe dua edhe një mashkull tjetër i cili është pa fëmijë. Fëmija është fëmijë, po ta shohësh, edhe po mos jetë gjaku im, është shpirt njeriu. Është një shpirt i pafajshëm që ka ardhur në jetë. Edhe po tjetë puna që përfundojmë, domethënë, edhe të fejum martum bashkë me Limin, dhe trajtoja realisht sikur me qenë fëmijën tim. Kena trajtu fëmijët e kushërive, komshive si fëmijët tanë, jo më fëmijën e dikujt që e ke partner jetë.
Është tjetër gjë se ndikohesh Nga kontaktet. Të përfshihet emocioni, jot me emocionet tjera, edhe mendon me vetë. Ta them drejtën, jam shumë objektive në atë drejtim. Unë kështu nga natyra natyra pengon, nëse ka naj qënë fëmijë nuk më pengon. edhe 2-3 kishta s'do më pengonte fare. Kisha Falesa dashur do e të fëmijët e shijoja. mis. Mashkulli do të me ditë raportin Da ish partneres. Po. Me e ditë që mos me u tepru disa komunikime, disa gjëra dhe jenë rregull me çdo gjë. Edhe disa komunikime që ai do i ketë me ish partner normalisht se po se ka një fëmijë të përbashkët, Po prandaj them. apo e pati pafirmitetin me ish partner, si mund të ketë me ndonjë femër që i del në rrugë me ngacmu edhe me tradhtu, atëherë vjen keq. Tradhiesh, iki ndahem. Nuk e fal tradhin. fëmija këtu s'ka faj. Ama fëmija s'ka faj kur thotë e Nuri. S'ke pse Jo, nuk po them për fëmijën, s'ka faj fëmijën. Është pak situatë që duhet të jesh objektive. Janë shumë gjeloze, janë shumë toksike në këtë pjesë edhe nuk më përballu se duhem vish me konë tina, po dhe thama që gjelozojnë edhe në fëmijët e vetë, bojnë skena që... Por gjelozia ndodh vetë, ose ti për momentin thu për shembull po pranoj shumë mirë në rregull. Pastaj me kalimin e kohës, se shikon për shembull ata po shkojnë të takojnë dash. A kupton ti s'merr vesh gjë çapo ndodh, këtë ande. Ajo, po pash pasaj me sytë e mi që takohet për qafohet e punëtet, baj, tradhiesh ajo për më. Ai thjesht do të thoshte të shkoj të takosh. Ai si diskutuar pjesën që ka thonë për shembull, ndihmi që unë Albën e shoh vetëm seksualisht. Nuk ka thënë e shoh vetëm seksualisht. A ka thonë është? E ndjen edhe këtë gjë. E ndjen edhe këtë gjë. Po jo vetëm. Jo, se ka thonë është. Alba më jep edhe këtë, po jo vetëm këtë. Se tani... Unë ja kam thënë se unë ashtu e kam gjë. Se tani edhe unë e pranoj të një mashkull, në rast se më tërheq për gjithë pikat që unë i kërkoj nga një mashkull, unë dua edhe të më tërheq edhe në aspektin intim të fjalës. Se me një mashkull, po t'i ketë gjitha, edhe si kur t'jetë mbreti i botës, po së tërhoqin edhe në këtë pjesë intime, kotësh, se ke momendje taj. Dhe me thonë, e mendoj që shumë një nga pikat kryesore në një marrëdhënie qift është edhe me ndje njëri tjetrin në intimitet. Jo thjesht me i plotësu pikat kryesore për mbarvajtjen e jetës njëri me tjetrin, edhe për menaxhimin e familjes. E di, po mënyra se sa je u shpreh atë natë, nuk më duk sikur thoshte ashtu, unë ta kam folë veç këtë. Ndërsa unë e shoh pak ndryshe këtë pjesën. E di shumë mirë që se ka theksu pjesën vetëm. Edhe bisedat tona që kemi pas njëri me tjetrin, që i kemi shpjegu njëri tjetri, që na pëlqen, që as na pëlqen të njëri tjetri, e kuptohet edhe kjo pjesa tjetër, pjesa e tërheqjes në intimitet. Okej. Edhe interesant dhe ishte edhe kështu, si them, jam mësu me gjëra pak më ndryshe, pak më të jashtëzakonshme. Unë shembull martesën e parë, disi e kam parë, sikur kam 2-3 martesa. Martesën që e kam pas. Nuk e kam pas kështu fejo, bo marto, unë direkt nga lidhja bam martes. Shkova te dasma e vllajt vet, që ishte me nusën e vet. Sa shkova, unë aty përfundova, u martova. Dhe me thënë jam shumë kështu. Disa gjëra i përjetoj jo si standarti, jo si shumica. Se them, a dihet? Po, 5 vite. Sa vjen? 19, 20 me 25. S'ke fëmijë? Kam dash shumë të kem fëmijë. Po probleme gjërat s'na lërat, pastaj prisnim fakt mbaroni me studimet. Kur erdhi faza e përfundimit masterit, ndodhën këta problemet e nisjes fazave të ndarjes. Sa vjeç tani sa rrova? 28. Sa nuri? Edhe prap nuk më ka vullneti që në momentin që jam ndarë, kaloj një muaj njërë kjo faza ime, pastaj pra aty prap isha direkte, nuk ja përtoj fare me e gjendika, me u martu, me kriju familje. Të dyja. Kur mendon ti Nur që do martohesh dhe kur mendon ti Alba? Kur, për sa? Unë fëmijën e parë mendoj 30 vjet. Jo, për të martuar? 29, edhe një vit. Viti që vjen mi? Ose 30. Unë që këti viti duke u martu. Kam qef shumë u martu, unë kam qef shumë fëmijë. Unë për fëmijë të huj, që këndojnë. I kam qef fëmijë të shumë. Edhe unë kam qef të kem një 4-5 fëmijë. Një gocë minimalisht tjerët let janë gjithë çuna.
Për shembull, unë kam qef edhe me marrë fëmijë që i kanë lënë familja, me marrë bebe. Sa cute është. Se Është di shumë pse. gjë veçantë. Deri vitin tjetër po su martova, do e marrë vetë, do e adaptoj një fëmijë Do ashtë. e marrë një fëmijë vetë. A shkojmë ta ndihmojmë dhe ne? Qarë ka kërku? Ndihmë. Që mos dukemi kështu si negative. Po, më shkojnë. Edhe bëjmë muhabet prapë. Se po më shion të aq shumë. Edhe bu, shkojmë edhe dalim prap. Kjo pak buku qërë se jo tjere? Çorape janë? Urdër. Kjo pa më buku. Pa buku. E di qarë si tjera që i dej? Da, i pëjle bërë. S'kam dhe erva sot t'je bërë regullt. Që va dueli. Dhe specat. E pjesë këta pas. E shumë. Vrum. La pjata të Jo, këta së shumë kanë të shumë, a? Bigi këta si janë në shumë atë të shof, apo jo? Po, ku e di që u bo? Bon të pipi pëzdime. A, ose veç ka paku si shlabë. Jo, si janë lojë. Ua, qa bukuroshi. E pra këto po shof. Si janë në shumë, do më thënë. Ma, që është ke bukurim? Ua, që është ke ere mirë. Randi. Ku është ajo sirtari? Kanë vjetë sirtari? Po. Ku është e vëllim? Nora. Ne bi qikë faqen. Wow. Ua, vjen të regonë së është rru. është la, është pla. Ke pa në i ditë e pa rrujt. Jo, nuk të kam pa, po Di që tani unë po jam pa. after shave. Je dhe po shkëlqen. Moj, kjo është lëshua, vas janë... Nuk është lishu, shlu edhe njerë, mos i qitë.